Benita nis një konflikt të pakëndshëm me Elionën në mes të dhomës së gjumit. Ajo afrohet me një qëndrim provokues, ndërsa disa banor të tjerë rrinë aty pranë duke parë të pasigurt se çfarë po ndodh. Tensioni mes tyre ka qenë i dukshëm prej ditësh, por kësaj here Benita e kalon kufirin. Ajo i drejtohet Elionës me një ton të ngjyrzuar nga përçmimi. Eliona, ti s'di as të kujdesesh për veten. Vjen erë të merë, s'ke as higjien. Nuk është normale kjo. Fjalët bien sigur në ajër. Disa banor hapin syt nga habitja, të tjerë mbyllin gojën me dorë, duke e kuptuar se situata po shkon shumë larg. Eliona ngrin në vend, fytyra e saj ndryshon menjëherë. Ajo tenton të thotë diçka, por zëri i dridhet. Benita, pse po flet kështu? Çfarë ke me mua? Por Benita vazhdon pa hezitim. Ajo shkon drejt komodës, merr parfumin e vet dhe kthehet me një shprehje sfiduese. Pa pyetur askën, pa menduar pasojat, e spërkat parfumin drejt Elionës, duke e trajtuar sikur po hedh aromë në ajër për t'i bërë ndrejqe, siç ajo e quan me ironi. Banorët shpërthejnë në murmurima. Disa thonë me zë të ulët, po e teproi. Kjo është shumë e rëndë. Eliona i largohet menjëherë, syt i mbushen me lodh, jo nga parfumi, por nga ndjenja e turpërimit. Ajo mban fytyrën me dorë dhe mundohet të mos shpërthejë para të gjithëve. Pse po më trajton kështu? Thot me një zë të thyrë. Benita ndërkohë nuk duket as pak e penduar. Ajo kthen shpatullat dhe thot, ndoshta të bën mirë të kujtohesh ndonjëherë. Atmosfera në dhomë bëhet e rëndë. Alba e shikon Benitën me një vështrim që nuk e mbështet atë që ndodhi, ndërsa disa banor të tjerë shkojnë pas Elionës për ta qetësuar. Eliona, e tronditur dhe e lënduar, largohet drejt banjos për të marrë frym dhe për t'u qetësuar. Momentet e ardhshme mbeten të tensionuara. Banorët komentojnë të hutuar, ndërsa Edi thot me zë të qetë por të mprejtë, kjo ishte shumë. Kjo s'ka të bëjë me lojë. Kjo ishte poshtërim. Ndërsa shtëpia mbetet në heshtje të rëndë.